vizat ime janë shitur shumë shtrenjt dhe kjo është arsyeja. Besojeni apo jo, por këto vizatime në duke si vizatime të fëmijëve janë shitur për plot 16,000 pound. Duke i shikuar vizatimet ato lirisht mund të quhen si vizatime të një 70-vjeçari, që nuk vlen asgjë, por ato janë shitur me të vërtetë për 16,000 pound. Kjo për shkak se ato janë krijuar nga stilolapsi artistit të mirë njohur britanik. Jo vetëm për këtë shkak, por këto vizatime përmbajnë dhe inicialet e tij, LSL, dhe për këtë arsye ato vlen edhe më shumë. Këto vizatime janë vetëm 2 nga 10 punimet e Lowry-t, të cilat kanë dalë në ankand. Vizatime tepër të thjeshta që u shitën për kaq shumë para.